Zoti Mehmetaj, si e shihni dhe si do t'i komentoni deklaratat e sotme, argumenti që ka dhënë Albin Kurti sot në parlament? Po, edhe deklaratat e sotme ishin pak në funksion të paqartësisë më shumë se sa të qartësisë. Për shkakun derisa njëherë është në kuptu si kur gati se vendim politik edhe vullnet i qeverisë Kosovës për ta shtrirë suverenitetin atje dhe dërgohen në kryetarët me patjetër në zyrat e tyre komunale. Sot kryeministri tha se në fakt s'ka qenë as vendim i tij, po ka qenë, si më thonë, vendim operacional i policisë që duhet i shoqëroj kryetarët e komunave në zyrat e tyre. Më pastaj njëherë u tha që është fare e thjeshtë, janë bërë zgjedhjet, janë zgjedhur kryetarët dhe tash duhet shkojnë në zyrat e tyre ose në vendet e tyre të punës. Tash me që duke se është marrë vesh edhe për një pal zgjedhje të reja, tash po diskutohen edhe zgjedhje të reja. Mirë po, që është më rëndësi për publikun në Shqipëri, besoj unë është fakti se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe askush tjetër nuk ka kërkuar asnjëherë që as të heqet dorë nga shtetësia, as të heqet dorë nga mandati i kryetarëve. Është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe spektri ndërkombëtar i kanë mbështetur zgjedhjet atje, i kanë përkrahur, e kanë njohur legalitetin e tyre, e kanë njohur faktin se kryetarët duhet të ushtrojnë funksionet e tyre, krejt çka kanë dashur ata, që për shkak të situatës dhe tensionit potencial i cili u vërtetua, se ekziston, ti spostojnë zyrat e tyre në për objekte tjera prapë të shtetit, mirë po jo në komuna. Tani, vendimi, nëse pra është çështje edhe perceptimit, nëse ja ka vlejt që ndoshta jo të rrezikohen, mirë po të merren asnjë mesazhe ndëshkuese nga ndërkombëtarët, specifikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për t'i vendosur ata kryetarë detyrimisht në zyra, nëse është ajo simbolika e rëndësishme, sa të rrezikohet ndonjë dëmtim raportesh, që mund ta konsiderojmë se ka ndodhur, për arsye se ka pasur fakte në këtë drejtim, pra nuk është interpretim as i opozitës, as i dikujt tjetër. Janë fakte konkrete. Kosova është përjashtuar nga Defender Europe. Do flasim edhe për pasojat, por dua ndalem pak. Çka dua të them unë është se tek e fundit nuk ka palë të gabuar dhe të drejtë. Ka interpretim mbi atë se çka është më rëndësi. Derisa një pjesë mendon se më rëndësi është ruajtja dhe kultivimi i raporteve se sa pozicionimi simbolik në ndërtesa, po ala tjetër mund këtë menduar se pa tjetër duhet të vendosen ata në zyrat komunale, pa më varsish pasojës. E qartë.